dy vëllezrit Veshaj, Donaldi dhe Romeo kanë qenë në një dasëm të miku të tyre, teksa kërcenjë Romeo ka marrë në qafë dhëndrin, por i kanë ndodhur e papritura. Pantallonat e kanë trathuar duke u çarë dhe i kanë nxjerrë sheshit mbathjet, ndonsa i gëzon dhe kërcen duke mos e vënë re këtë detaj. Kjo video është bërë më një herë virale në rrjetet sociale dhe nuk kanë munguar edhe komentet gazmore.